Po, për sa i përket transparencës, sa e kemi transparente prokurorinë themelore në Prizren për atë sa lejon ligji? Shumë mirë thatë për atë sa lejon ligji, sepse puna jonë është pak më specifike dhe shpesh herë cenohet integriteti i hetimit dhe jo çdo herë përkundër vullnetit ton edhe përkundër kërkesave të mediave, shoqërisë civile, qytetarëve, ne nuk mund të japim informacione shpesh. Mirë, po mund të them që ka qenë më aktive se kur zyrat për informim dhe kemi pasur brenda vitit 2015 211 përgjigje që ju kanë kthyer mediave dhe qytetarëve të ndryshëm. 8 kërkesa për qasjen dokumente publike kanë qenë të gjitha janë aprovuar nga ne, kemi mbajtur 3 konferenca, 14 njoftime dhe 83 komunikata me shkrim janë shuar nga prokuroria jonë dhe është për të cekur që brenda vitit në takimin që i kam me qytetarët, e kam ditën e hapur, çdo të mërkur nga ora 13 deri në ora 15, është e caktuar, po shpesh mbes edhe deri në ora 17 dhe siç po bisedoj me juve, brenda vitit 2025 kam biseduar me hiq ma pak se 328 qytetarë. Pra, në këtë zyre kam pritur 328 qytetarë prej cilëve kam marrë edhe ankesa që gjitha janë trajtu, janë adresuar aty ku duhet, por mund të them lirshëm që ndoshta prej rasteve më të mëdha që i kemi jetu dhe që i kemi kurorzuar me akt akuza është fal bashkëpunimit të tyre qytetarëve që vinë në zyre dhe raportojnë. Sepse kanë krijuar një besim dhe ky besim gjithmonë ne e kthejmë me punë të cilën po e dëshmojmë çdo ditë. Dhe këtë po e them të gjithë prokurorët e kësaj prokurorie të cilëve ndoshta nuk është tepër që po i falenderoj disa herë, sepse janë me të vërtetë duke bërë punë të mirë. Prokuror, a keni pasur përkrahje të duhur nga Këshilli Prokurorial i Kosovës dhe çka janë kërkesat që prisni të keni mbështetje tani e tutje? Sa herë që ka qenë nevoja dhe në mundësitë e tij, Këshilli Prokurorial, Prokurorinë e Prizrenit vlerësoi me objektivizëm që e ka trajtuar me prioritet. Ato mundësi që i ka pas dhe ne duhet i vlerësojmë në atë frym. Ne kemi nevojë për një objekt të prokurorisë, jo pse s'kemi hapësirë këtu, po për faktin se gjykata e ka marrë një parcel dhe e ka ndërtuar gjykatën dhe tani më është në pjesën përfundimtare pothuajse ndërtimit vrasht, ndërsa ne nuk kemi të ndarë parcel, për çka së bashku me Këshillin jemi duke bërë përpjekje të mëdha që përmes qeverisë ta sigurojmë edhe ndarjen e parcelës dhe kemi nevojë që të jemi afër gjykatës. Sepse lokacioni ku jemi ne dhe ku tani është duke ndërtuar gjykata është në një distancë që e bën të pamundur mbarvajtjen e punës tonë, sepse ka raste kur mund të shtyhet një gjykatë dhe pse të qëndroj rrugëve apo të rri në gjykatë një prokuror kur brenda një ore ndoshta mund të kryejë edhe lëndë, kështu që ne është parim që duhet jemi afër gjykatës. Kjo është e para dhe e dyta është numri i prokurorëve. Thash që jemi -5 prokuror. Këtë vit do të pensionohet edhe një prokuror vitin tjetër dhe 2 që praktikisht i bie prej tash po të fillojmë me procedura rekrutimit ne jemi -8 prokuror. Këto janë kërkesat tona. Jam në parim prej atyne që nuk di ta ankohem shumë, edhe nuk ka vend shumë për ankesa, ka vend shumë ma shumë për me u dëshmu me punë, kështu që këto janë prioritetet cilat edhe sfidat që i kemi para vetës. Sfidë tjetër ka qenë ngritja e cilësisë, për çka jemi duke punuar çdo ditë, nuk ka akt akuzë që shkon në gjykatë pa u trajtuar mirë me prova, pa u listuar mirë provat personale materiale, pa u analizuar secila prej tyre, pa pas rrethana lehtësuese dhe rënduese, pa e pas të përcaktuar evidencën penale, certifikatën mbi plotfuqishmërinë e gjykimeve, nuk mund të shkojë asnjë akt akuzë në gjykatë, nuk mund të shkojnë akt akuzat në gjykatë pa u propozuar sekuestrimi e konfiskimi, edhe masa tjera, e pa dyshim edhe arsyetimi. Por, ndoshta mund të ketë të tilla ndonjëherë, pa ajo reflekton menjëherë në performancë. Prandaj edhe performanca është më objektive se kurrëherë, sepse ka secilën shkallë mund të gjen prokuror në këtë prokurori që ka. Nga shkalla këtë vit edhe pa mjaftueshëm, ka mjaftueshëm mirë dhe dalluar. Secili për punën që ka bërë do ta ketë edhe vlerësimin objektiv dhe për këtë asnjë ankesë nuk e kam deri më tani, edhe pse ka vlerësime të dobta.